Pas skandalit të furnizimit me lule, me çmim prej 9000 denarësh për një lule të vetme, nga ana e Burim Latipit, kushëriri të parë të Izet Mexhitit dhe njëherë drejtorit të Mepsos, sot para jush do të publikojmë një skandal tjetër të kuadrove të korruptuara dhe të paafta të koalicionit Blen. Ky skandal lidhet me emrin e Agim Sadikut, kryetarit të degës të Fatmir Limanit Bravandreqesit, i cili është njëherë edhe udhëheqës në TEC Oslomej, të cilët kanë realizuar shërbime, tender për shërbime bravandreqese salduese, edhe pse TEC Oslomej ka mbi 1000 të punësuar. Që skandali të jetë edhe më i madh, ky tender i ndarë në dy firma të vetme, kap shumën me vlerë prej mbi 23 milion e 500 mijë denar ose mbi 380 mijë euro. Paramendoni, rreth 30 euro për një orë punë për shërbime të ndërimit të bravave do të paguhet bazuar në këtë marrëveshje skandaloze. Kjo nuk kupton se elektranat e Maqedonisë së Veriut apo EMV do të duhet t'i paguajë një firme të jashtme plot 1780 denar për një orë punë në ndërim të bravave. Kjo marrëveshje, përveç se korruptive, nuk ka se si të jetë ndryshe, prandaj apelojmë deri te organet dhe institucionet e vendit që të nisin procedurë për aktorët e marrëveshjes së këtill kriminale që realizohet nga udhëheqës të paaftë dhe të korruptuar të koalicionit Blen.